Shaj ropt. Flet ti, maj, ti. Ec, o Refat, o Gzim, ec. Ec, o Gzim. Normal, e Gzimi ka lezet shpirt, nuk është. Bëni like juve si ju shiva rop juve. E qifsha, mos na Bëni like, ore. Byth qi muti se të shuka në tokë. Like, krej bashkë me like, 250 vetë, tërbohu, tërbohuni, tërbohu se do bëjmë duet sonte. Po prit sa ty pikë dhoma. Like, Byth edhe vazhdon me këtë zemra portokalli, o grupi, kush nuk e ka vendosur atë zemër, duhet të vej. Kartore mutit u bëre ti o byth. U shive me klientin, Joana përshëndeti, përshëndeti o zemrat e mia, Katerina, hec, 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 hec. Mos ta Shive shajmë. dhe bëre pak pilaf, e të ishe të ishe të. Kemi herë treshin e parë, si janë i rop, pi dropsësh. Kush do ma gjuaj këtë motorin? Këtë motorin kush do ma gjuaj? Pedofiles kësaj Mos bërti të budalla. O të shifsha rop të Aida. Ata jetoni me lekët e babas e mamas. Mos zërini të live-im! Prijashta! Byth qira ordinere, më ka edhe shoqe kjo pederastja. Po nuk më pëlqente një emër. As në emisioni Ju nuk kam ma bërë blok, Shifsha tani. Suhratin e shtremët. Kush është kjo? Ana Fan. Ana Lisa Fan. Kush është kjo? Analisa! Analisa, por favor, o gracia! Të qifsha rop, bëj like më karakurve, je për giftera këtu moj të qifsha rop. Ik moj! Ik! Kjo, pidhropsha tjetër, kush është kjo? Kjo tjetra, kush është? Kjo. Pidhropsha që futen për gifterat e mia, doni kartë live im juve. S'kam gjetur unë kar, kërkoni juve kar në live im, të qifsha rop. Ti, o Polina, o të qifsha ropt edhe ty, përjashta me blok. Ik moj, Polina, o të vdesësh me kar në byth moj të qifsha rop. Kjo tani qa po ben? Byrek me gjiz. Qa do mi rob qire, vromokopile, qa do? E, jam me 4 orë gjumë, pia ime nuk ka ikur. Rini u sonte me mua. Byth qi pismurove për emisionin, o byth qi muti, o kurv plak. Hyk Sa kështu, emisiona kare, emisiona pidha, do emision ti, fshatare mutit. Kishe emision të fshati jote. Byth qi, byth, byth, Të beft mirë. e hëng shmbir. Ka emision kjo të fshati asaj. Mësovi emision, emision, emision a karë, lëpiu aty letrën, hajde letrën bashk. Haj boj të dëngjet së ngrëma, haj. Si fsha rop. Rob ku ti kesh byth qi? Qa po thot kjo? O David Canavero, o të shifsha Canaverun, o të shifsha jotem, o të shifsha jotat, të shifsha krejt bashk me kar falso, se unë s'kam, kam piq. Ti gjuj me këtë lukën kështu kësa, gyp, do ja bëja të flokët, pet, më kesi ka bë. Ma, fleta jo për flokët e mia, kur hul kokën poshtë, duket, mos ta them tani që të duket. Δεν καταλαβαίνω, πες στα ελληνικά, άμα τα ξεκινήσω να τα λέω ελληνικά, μωρό μου, θα σε πάρει και σένα ο διάολος μαζί. Άιντε, άιντε, like, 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 like. Ajde Μπορεί να byth qi, έχουμε μετάφραση, ajde like παρακαλώ. byth qi. O byth qi. Μετάφραση τώρα λίγο δύσκολο, μωρό μου. Ας τη μετάφραση. Κάντε με ένα follow και μια καρδούλα μέλους. Follow, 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 follow. Like, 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 like. Paola në demo. Faleminderit. Δεν και νερό φούτε πιστολέτεν do emision kjo kara kurva. Kishte të fshatja sa me emisiona. Qa emision kishe ti? E ti si e kisha emisionin, unë thash kush e qin grande, unë mblodhën aty 600 veta, thanë e qi. Normale se kështu, o, pidropse. Erdhi njëri dhe tha, pu, vramokopile, tha me gjithë gatë, tha. Grande. Po normale me emrin time të gjithë bota mbledh ajo publiku, mblidhet publiku. Po, ke drejt. Ti s'ke publik për vete, o byth qim. Shumë mirë jam me 200 veta, unë kaq dua. Zjeti ka o byth qim. Ne, ishe me 30 veta moj të keneru me o të shifsharo, të psi. Ordinere femër, o byth qim. O të qifshi. Ne 10 veta kishe edhe të emisioni, emision mu. Fol me mu, mos fol me Grande të Byth duam. qim pacica. Mos fol me mu ti byth qim pacica që Kam veçër- nevojë unë, na, zoti Byth plot. qim. Na. Plot zoti. Të paktën unë s'jam si kiqja dhe ty me bythata qia rop të mua kur ma fusin ben pla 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 pla. Ka për byth i ke pa byth të mia ti Pa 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 shpirt. pa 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 pa. Shpirt i ke pa byth të mia zemër. Kush ta derdi sperman aty te fustani se është bërë e bardhë. Zemër nuk jam si puna jote, unë që qihesh deri në orën 11 të mëngjesit, bythqim. Në klub isha, unë nuk e më zoti madh po e kisha ngrënë unë sonte do isha në live. Ti? Jo që e ke ngrënë, po ti s'ma men se qa ke hongër gjatë natës, o kare. Kisha pirë dje moj qifsha rob, tani po ping e lojën moj kara kurve. Kande me kena follow morakja mu, kande me kena follow. Çaj aty bythqir, çaj po të them, bythqir, çaj. Çaj bythqir aty kërkon ndihmë ke njerëzit, Petra. Pse të qaj mua, mua më gjuan edhe kur qesh, jo, jo, bota mua, njerëzit mua më duan të qesh, jo të qaj, nuk qaj, nuk të bej, nuk të bej unë atë. Të tesh grupi. Po, po, hajde, kemi herë tresh, ma gjujni këte motorin, ju kam xhan këte motorin, nuk isha në live, këte motorin, ose nuk janë shumë pik, 3000 pik janë, jo, ala! Janë i rob, mos e lini, mos e lini aty të janë ngetin gromas bythja, kari. E kemi herë 5 të doreza o grupi, të doreza, të doreza, të doreza. 100 pik lartë të doreza, 100 pik lartë të doreza, po them. Po, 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 O profesional, bravo, o Joana, ec, ec. Hajde grupi. E kemi herë, ua, kjo po hedh lule, u ta marrësh lulen t'i hedhësh në varezat. Jo lulet e doreza, o pidropsh. Po, po, Faleminderit shumë. Zemën portokalli shpe se e për gri. Paola dhe në motër nuk e ke, nuk e ka pjerë pec. O profesional. Ua, ka stile ben këta pidhropshat. Do ju bej blok, mos më të duroni. Do ju bej. Joana në motër, shiar. Po, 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 po. A je tu, lo, tu për të lozur i të los më në një pakistanez tjetër unë tani, mos mi qo mua vetullat këshu. Ko mi los, ish, dil, shko los. Qa më hapi dhe mu se qa për... Qa të bë? Ti me don që je në një Monica Bellucci, në një e, e, Angelina Jolie, në një Kylie Jenner që të gjujnë bota se, për bukuroshën tënde. Si muti dheut je, Zemra ime si dashur, muti lopës. Mos shpirti im i dashur, unë vetëm kështu nejta çfarë dhe i mora tre aviona, o zemra, ja vetëm kështu tu nejt. Nuk kam nevojë të kërthasu si puna jote, shpirt. Tu nejt kështu i marr unë shpirt. Edhe unë nuk jem në private, më fal. Unë bërtas, luftoj këtu brenda të nxirr një kokër. Luftoj ditë për ditë këtu brenda, bërtas. Këtu më do publiku të bërtas për audiencë, për gala, nuk ri. Me kë u qiva në privat o bythqim, o ti qif sharop, me kë u qiva në privat. Janë të Nuk ri të ardito kështu i bie bythës, edhe cigarës, shiarop. Ke inati, Do vazhdo. të thoj Klea, po ri kështu pa bërtitur, mori tre aviona, tu plasim byth. Normale. Mirë. Bravo, gëzohem për avionat. Bravo, kjo ishte ajo që duhet të thoshe, shpirt. S'kishe nevojë ta zgjat. Sa rob, ku ti kesh moj motërhime. Faleminderit shumë o Joana, o Paola. Neve këtu ato tjera kanë nxirr e, ko- po po po, po cicat kanë vajtur te te goja edhe bejn. Thank you London. Thank you London. Edhe neve këtu po lutemi për një zemër portokalli. Shia rob. Agapi, faleminderit shumë. Hajde, hajde, hajde. Këto zemra portokalli kemi mundësi. Kja mori tre aviona. Edhe? Qa pate? Edhe? Qa pate? Kjo Kjo tregon që ti duhet të luftosh për t'i marrë ato tre avionat, shpirt. Unë s'luftoj hiç, nuk flas fare. Pa, bravo, Klea, ma mëso dhe mua si ta bëj dhe unë pak. Të si puna ime ha buk. Ha buk. Edhe unë do dal me një copë buk edhe me kose do them. Ja, nuk e detyroj, nuk e ul post. Post vetëm. Ja, rob, faleminderit shumë o Paola. Kush gjujti tjetër? Kush është ajo vajza tjetër? Faleminderit shumë. Kush është o Al, përshëndetje, ma çoni këto zemra, o çuna. Gjithmonë këte, këte, këte muhabet do kapim. Këte muhabet do kapim gjithmonë. Aty, aty. Për zotin nuk do, nuk do lejoj as Kiçën as ty me. Kiça dje po më merrte tërë ditën, tërë natën telefon, unë isha përjashta. Ça donte ajo na mua? Ça do Kiçe na mua tani? Ku jam edhe ku jam, sa lek mbora, sa lek nxora, sa po hijem, pse të po hijem, pse po ha kartë të verdhë, pse ha të zezë, pse ha portokali. Jo ti loshe shumë. Herë dysh. Gifti parë për herë dysh shpirtat e mia. Pse është bërë gjuha ime kafe, pse po pi kafe. O Joana, faleminderit shumë, faleminderit shumë edhe për gjipar. Ec, ec, ec. Londro, kush do ma gjuaj këtë motorin? Këtë motorin, kush do ma gjuaj? Andin e motor. Qarot. Kush do ma gjuaj këtë motorin? O Paola, o shpirtim, dy ditë s'jam futur, o Al. Nuk më pëlqen shumë kjo. Ka gre. O sa do. E mbaj mend, vroma kopime. O sa do. O Paola. O.